Armën e shkrepi polici e preda përfundoi në këmbën e kolegës së tij. E gjithë kjo brenda stacionit policor Jugu në kryeqytet, ku aksidentalisht dyshohet se një zyrtar policor plagosi një tjetër police. Dyshohet se si pasojë shkepjes aksidentale të armës së zjarrit, është plagosur një zyrtare policore nga një pjesë e gzhojës. Zyrtarja u dërgua me një herë për të marrë trajtim mjekësor, për çka ju deshti në shtrohet edhe një operimi. Është e moshës dikur 25 vjeçare dhe ka një predhë në këmbën e majt. Nuk ka prek struktura të ndishme në këtë pjesë. Edhe pas intervenimit kirurgjik u konfirmua se gjendja saj mbetet stabile e pa rrezik për jetë. Ndërkohë, inspektorati policor tashmë ka nisur hetimet, gjërsa arma e zjarrit është konfiskuar. Në ndrimin kur ndodhi incidenti, konfirmohet se ishte duke u kryer një procedurë. Në bazë të informacioneve fillestare që i kanë hetuar TPK-s, në këtë stacion ose me këtë ndrim mosaktësisht ka qenë duke bërë një inspektim i municionit nga ana e provave të policisë së Kosovës. Zyrtari policor që shkrepi armën është suspenduar deri në kryerjen e procedurave hetimore.